Dizajneri për Watch 5 dhe Watch 5 Pro, të cilat sapo janë prezantuar nga Samsung. E veçanta e dyorëve këtë vit është se ato vinë me një ekran 60% më shumë rezistente, si dhe një bateri e cila mund të karikohet në vetëm 30 minuta për 40%. Këto janë detajet e tjera që duhet të dini. Më kryesore për tyre, Galaxy Watch 5 Pro vjen me një dizajn të ri duke sheshuar butonat në anë. Ajo gjithashtu premton 80 orë punë në përdorim normal dhe 20 orë punë në rast se ju e mbani GPS ndezur të gjithë kohën. Sensorët e ri të matjes së shëndetit dhe gjumit janë përmirësuar nga një vit më parë, duke siguruar saktësim më të lartë të dhënave. Në fakt, ora ofron një sistem të ri të analizimit të gjumit tuaj. Nëse ai ka çrregullime, një program 30 ditori personalizuar ju premton një gjumë më të qetë. Nga ana tjetër, karikimi më i shpejtë arrin që në vetëm 30 minuta, ora të karikohet në 40%. Padyshim, bashkëpunimi me Google përmes WatchOS vazhdon edhe këtë vit, duke bërë atë orën Android më të mirë të momentit. Edhe diçka që duhet të dini. Watch 5 Pro këtë vit ka një diametër prej 45 mm. Ndryshe nga vjet që ishte në dy versione, dhe çfarë të paktën për mua do të thotë që më rri shumë mirë në dorë dhe sapo e zgjodha orën time të vet.